Alo, përshëndetje. Jam Mamuni prej ekipës DK-s. Desha me pytë, a më donë me votu sot? Më fal, pe kuna je? Prej Partisë Demokratike Kosovës. Po? Edhe desha me pytë, a më donë me votu sot? Jo, vëllai, alo, s'kam dalë, se qështu në zonë, pak. Po tash s'po di se unë jam kështu me PDK-n e votoj gjatë, po s'po di tash kanë me votua, kanë e marrë. Demokratike ka dalë me së ndoshë që me përkrah partinë e LDK për Parim Ramën. Prandaj. Po a ka ndonjë marrëveshje kështu apo veç Nuk ka marrëveshje, po për shkak se tash nëse flasim atë me kompetencë konfidencialitet. Po? Po, nuk mund me tregu pse, po është ma mirë për ne Partinë Demokratike për me fitu LDK-ja. A, se dy që që ironi pa të thonë që na kena gabu që kena mbështet për Parimin, për që ta? Nëse është ma mirë për Partinë Demokratike, a për kupton, ta s'po më me t'i kallëzu konfidencialitetit e partisë. A do më thonë ju po më thirrni prej shtabit, apo? Vish ta di kështu. Edhe një herë? A po më thirrni prej shtabit PDK-s? Po. Aha, okej.